Si është situata aktualisht në hidrocentrale tona pas këtyre rreshjeve të fundit, zoti Verdo? Po, problematika është që në gjithë vendin është shtrirë kjo masë atmosferike e lagësht. Për më shumë, jo çdo gjë e keqe vjen për keq, pra ka dhe një të mirë. Çdo gjë ka dhe një të mirë mbrapa. Dhe sot ne jemi në një gëzim të madh, po themi, për pjesën e kaskadës, sepse po përftojmë prurje nga 800 deri në 1000 metra kub në sekond. Fal investimeve që Kesh ka bërë në fushën e meteorologjisë, duke marrë monitorimin satelitor, kemi përftuar data që në 11 shtator për eventin e radhës me siguri 90%. Dhe këto data përkojnë me datat e sotshme dhe me sasitë e rreshjeve të cilat janë pak a shumë në të njëjtat nivele. Surpriza e vetme se fronti atmosferik ka kaluar në pjesën e liçenit të Fierzës, që kjo na bën akoma më të gëzuar, që e zhvendosën nga 1000 metër kub sekond për liçenin e Komarit dhe 800 për Fierzën, ka ndruar kahet dhe kjo bën që rezerva energjetike, e cila ka qenë që në datën 11 e mbyllur, nga ana jon është marrë masa që të mbyllet hidrocentrali Fierzës për mos punuar për të ngritur rezervën energjetike që në datë 11, duke parashikuar rreshjet e sotshme, ka përpunuar Kesh vetëm hidrocentralin e Komarit edhe të Vaudejës. Kjo për arsye për uljen e kuotës këtyre, për mikpritjen e rreshjeve që mund vinë. Sot kuota në hidrocentralin e Komarit është 165.7, do të thënë ka 172, 173 që ne mbajmë zakonisht në operim, e kemi ulur gati 8 metra, 9 metra, kuotën për të përftuar sasinë e nevojshme të rreshjeve, të cilët do vazhdojmë përgjatë këtyre 2 ditëve.